Faleminderit zonja kryetare, të nderuar koleg. Pyetja është për të gjithë kolegët e mazhorancës dhe për të gjithë qeverinë. Veçanërisht për ministrin e financave. Buxheti është 8.2 miliard euro. Nga këto 7.6 miliard euro janë taksat, tatimet, të aktivitetit privat që bëjnë gjithë qytetarë shqiptar. 600 milion, më mos më thuaj kam gabim, korrigjoj ti më mos. 600 milion janë edhe borxhi. Edhe te borxh pikërisht e paguajmë ne prap. Po mirë, ne që paguajmë taksat tatime, që paguajnë kushdo qytetar shqiptar, parat ju duhet t'i çoni sipas intereseve të grupeve të caktuara që keni ju si qeveritar, apo do duhet t'i përdori më mirë sepse është hambar gjithë qytetarëve shqiptar. Tani, zonja ministre e shëndetësisë, e kam pyetje drejt për me ty. Je ministre e shëndetësisë. A ke interesa personale në një spital privat? Apo para asit tuaj, ministre e shëndetësisë ish dhe ishi tjetër që është brenda në burg? A kanë interesa që ju në mënyrë kriminale bëni jetë ekskluzivitetin privatit që për 6.000 të sëmur si pas statistikët juaj në vit që identifikohen me substancët tumorale dhe priti që vitin 2025 jenë 8.000 sëmur dhe nuk i jepni mundësin që këto të marrin shërbimin në spitalin shtetëror në një kohë që është 8.2 miliard thoni ky buxheti shtetit, në një kohë që i jepni vetëm për 4 koncesione 56 milion euro vitin 2025 parashikuar këtu në buxhetin e shtetit. Po pse më zonja ministra, për 500 milion lekë vjetra, për 400 milion lekë vjetra keni ngel ju? Kush ka interesa këtu? Unë dhe disa kolegë këtu dhe të majtë dhe djatë nuk kemi absolutisht. Edhe mund të jemi njëzit më pak të influencuar. Nuk kemi interesa me grupit saktuar interesi. Ka një shumicë këtu dhe në qeveri që ka lidhje dhe që përfitojnë dhe pasurohen. Dhe kjo nuk ka emër tjetër që mos i jemi shërbimi, jemi vetë në spital, në rajon, në Europë, në botë, që ju jemi ekskluzivitetin privatit. Fiton 8.4 milion euro në vit privati. I heqim 5%, 4.2 milion euro në vit fiton privati. Pse? Thatë ju zonjë ministre, duhet që ne të pregatitimi. Po zonjë ministre, pregatitu për një vit. Bëjë tendrin. Sepse do ketë procedurë, do ketë ankimime, do mësosh ato specialistit me që të mësoj specialistet, mësoj dhe në dhjetor të vitit 2025 të vijë në funksion 5 skaneri. Tregojë kur ajëm këtu tani, tili mazhoranca jote, tili qeveria jote. Kjo është ajo që bën diferencen e njëzë si të ka një interes okulte, përfitus në mënyrët të ndryshme nga mazhoranca dhe ato që cilët nuk kanë një interesa dhe që cilët bën denoncime. Mund të kenë një person individ, mund të jetë edhe ashtu, po do thotë që e ka individ shumë i fuqishëm atëherë. Atëherë, kush është? Kush është, më thoni, ose grupi caktuar interes? Si mund të ndodhë që t'jeni kaq shpirtkazëm, të bëni para me gjakun dhe me smurjet e njerëzve që janë tumor? Si janë bërë ndërgjegja? Si është në gjumi? A jeni njerëz, jeni nën? Je grua, qa jemë, këtë afërmë, mos të dhënë zotit të kesh njëri në familje tate më smurë më të mërë, po të të kesh janë shtetë në nevoj, po të që janë pensionistët të cilët janë aty, a e dini, janë 62.000 persona, familje që marrin ndihmë ekonomike, dhe jo shëtmeshme, dhe 24 milion euro, më pak se vitë 2024 janë në parasikur në buxhetin e shtetit. Tani, sigurisht, a i dini zonjë ministrë është 1.400 euro një peskane për të bërë. Tani, vazhdojmë të përsa përket për arsimin. A i dini zonjë ministrë arsimit me që bëni një rezume kaq shkëlqyer që ne jemi këto. Po pse ndodhin sherrët, shamatat, plagosjet, vrasjet në shkolla? Sepse jemi në sistemin arsimor shkëlqyer. A i dini ju zonjë ministrë që për gjatë vitet 2024 ke 2750 raste dhuna në shkolla, 2750 raste si pas informacionet të ministrisë tënde. A i dini ju zonjë ministre janë 60.000 fëmijë
Në adoleshentë janë viktime të dhunës seksuale online dhe offline. Kjo nga qendra për të drejtet e fëmijëve në Shqipëri. Edhe tani, pse nuk duhet pa që ne të rrisim mundësinë që këto fëmijë ti pandalojmë gjajet të cilën ndodhin në shkolla. Ju keni vendosur 200 zënës për një psikolog. Pa e dini ju zonje ministre që ke shkolla në fshatra që nuk ka as 100 zënës, nuk ka as 50 zënës, dhe atë është pa psikolog. I bie që të shkojnë nga i fshatin fshat, i bie që më asnjëherë një atë jetë. E pra këto janë realitetet, zonje ministre. Po ju tash i vazhdoni dhe na tregoni këtu gjëra të cilët janë një realitet që i bëni makjash. I bëri gjëra thoni të bukura, por nuk është kështu e vërteta të cilët shkon realiteti. Tani, me që unë se kam përturp, po nuk e kam përturp fare, po ta them prap fare nuk e kam përturp, që kam originën nga Katuni dhe jam origjinë katunar. Se mund lindu që ke rrezë xhamisë Tiranës tu, edhe mund të jesh ignorant, pa kulturë, pa shpirt, hajdut, imoral, gangster. Edhe mund t'indesh edhe majt, bërmoshit, konspolit, edhe i njeri që jemi shkolluar. Kështu që, e kam thonë edhe herën e kaluar, tre çereku këtu kanë origjinën nga fshati, edhe t'jen krenar kush e ka origjinën nga fshati. Por, zonje ministri, ti zoti ministri i financave, se i njeri në detyren. Tani, lezojnë i mirë të tabelë aty, po lezojnë i mirë më të tabelë aty. Nuk janë shifra, janë marë në një supermarket, të një antarit të mazhërancës, i cili ka më lirë për hyrje të vërtetës se sa supermarketet tjera. Nuk duhet bërë reklamë, po them emrin e supermarketit. Por shikojnë më, ka qenë 16.700 lekë në Mosgaboj në vitin 2021 çmimet për 11 produkte të shportës. Sot a di ku ka arritur? 30.400 lekë të vjetra, brenda 3 viteve. A e dini ju zonë, zoti ministri i financave, që ka qenë 800 lekë buka, ka vajtë 1.300 lekë një kilogram bukë. Po flasim për bukën masive, se flasim asaj për bukët lepurushit që du të hanë njerëzit apo tjerët, është tjetë gjë pasaj. Si që sheqeri, si që shmjeli, si që shvaj, si që makaronët, si që shurizi, si që shumshi, si që shkosi, si që djathi, si që janë vezet, si që shjalpi. Këta ojnë për realitetet. Atëherë gjithë shtresa në nevoj. Atëherë ato pensionistët të cilët ju nuk e indeksuat asë për inflacionin që ishe 34% për 10 vitve dhe 26% keni bërë indeksimin 8% më poshtë. Ato duhet hanë? Po duhet hanë. Duhet mushin bagu që kretë dushjenë? Po duhet hanë. Po e dini ju zoti minister, që pensionisti, bashkëshatari tyre në Gjermani, e ka pensionin me satar 1.350 euro. Dhe i ka të shmimit u shime dhe pensionisi Gjerman-Italian e ku do të dy herë më lirë se sa Shqipëri. Ndërse Shqipëri pensionisi e ka 180.000 lek pensionin mesatar. Pensionin mesatar. Këto janë realitetet. Dhe në nuk po themi që dakor me bëni gjërët tjere dhe më të bukra. Po për para se të bëngë të gjërët bukra, du të mushin barku një herë, me që jeni edhe parti e majtë, marë si ka thonë për para se të bësh politikë, du të mushin barku me bukë një herë, për ju si epi të mundësi. Dhe ka thonë shprejën tjetër, që në momenti që hejtë bukën, proletarit i ke dhënë armën. Nuk është normale, nuk është normale fare, kjo që bëni jo. Dhe atë program që keni thënë në vitin 2012, kërë ka dashë shtator në vitin 2012, më kujtojtë shumë mirë, kërë kriministi juaj, Zoti Rama, ka deklaruar, shëndetësia nuk do të ketë absolutisht në 5% të GDP-s fondet për investimet apo për qaj të konë shëndetësisë. Ndërsa ju sot e keni 2.9% e ka shëndetësia, dhe arsimin nuk do të ketë 95% të GDP-s, e ka 2.5%. To e shifrat të realitetet. Ju rekeni, ta bëni si që bënë ministja e bujësit, si që e ka këtu që pasa ikur, që thot, jore thot, ka më shumë lek bujësia. Ore, po, në budave jemi në rrëtje më të ti. Ore, ju të reni dritën për dhja, më kjo shëtë mërshme. Urdra, tani, i the ministrës të bujësis, me e të tabelë aty. Zonja ministrë e bujësis, me që nuk e këtu në gjonë i shala, në gjonë ati. Po, mimo e zonja ministrë, pse ka më pak lopë? Pse ka më pak dele, pse ka më pak shpend, pse ka më pak dosa, pse ka më pak një sundrak, pse më ka më pak qumësh, pse ka më pak mish, peshe gjallë, pse më ka më pak vez e gjithçka. Sepse nuk ka më pra, si nuk finansohet bujësia, nuk finansohet bujësia. Në një kohë, si që tha dhe kolegu në Albati, i keni dhënë 24 milion, në këto një pjesë e është për zyrët e bujësis, dhe sa pjesa tjetër nuk i takon fara, nuk shkon të fshati. Në një kohë që e famshmja, Akademia e Barinjve, 0 lek, fondi që është i patreshi, 288 milion Serbia, është turpshme.
u pizullun pra 126 milion euro për i par treshin. Pse si se u vot i par dyshi? Po mi për prap ne kemi fajn, që vjellin njëz dhe juj, që i qori parat për vila, dhe e kam thonë seksualishtu, për një oligark jurin, 5 milion euro kini dhe për sera në lushje, shkun palas, atje, për ndërtim. Po këto janë realitetet, marë buri dhe jatë. Po këto janë më t'i themi gjërat. Pse keni fri? Nuk më mbanë sepse më ekzekuton, sepse kur dalin ato në inner chat, sepse ju, Erion, sepse ju dzirni pasaj njerëzit bandat, kem frikun, së më mbanë, nuk më mbanë, së më mbanë me Erion, nuk më mbanë me Erion, nuk më mbanë me Erion, se të vrisni ju me Erion, vrisni, vrisni. Tani, bashdoj, mi them ministrës së shëndesis, a e di me shifra, jo si shifra tonë për t'i statit, gjesë, sepse në njënin që s'ka origine ka tunë, nuk e di shumë thonë gjesë, janë lopët, janë viqat, janë demat, janë ato që ti dini. E keni nga 2021 deri në 2023, mbaret 3 vite. Minus 74.000, kokë më pak, lopë, minus 26.000, mbaret 3 vite, lopë më pak, si ku do t'ket qumësh, s'ka pra, sepse ja, nuk finansohet, nuk finansohet, nuk ka para, nuk i shkojnë bujku, nuk i shkojnë blektorit, se i shkojnë vend tjetër. Vazhdojmë, të leshta, me që janë që gjithë dini që një gjatë deshët e delet e gjitha këto, runzat me që do t'i jërion, runzat, ke minus 274.000, ndërse vetëm dele minus 110.000 krere, që shumë thonë që të mërshme, shpopullim qytetarësh, shpopullim gjektorie, gjdo dit, gjdo javë, gjdo muaj, gjdo vit, shkëm mëtej, të dhirëta që janë dhirët ato, minus 135.000, më të mërë, 36.000 vetëm dhirët, nuk përvaçdojmë më tej, po përbije më shkurt, po kalojmë të këshumëshi edhe që ke 112.451 ton mangun mërë 3 viteve zonja ministre. Këshumësh, mishi peshe gjallë, minus 12.266 ton, minus mërë 3 viteve. Kokra vez, 133 milion kokra vez mangun mërë 3 viteve. Do pra janë realitetet, dhe ju tanin vini këtu dhe ne tregoni gjëra të tila. Edhe një herë, sepse për dy amandamentet, qoftë për rasin e bdese peskanit, i cilë është domës dëshmëri, zonja ministre shëndetsis dhe ju kolegë, që nuk ka të bëj fare më politik, po fare më fare nuk ka të bëj politik, ka të bëj vetëm shërbimin e tafërme tonë, njëzën që janë në nevoj, ato që janë në ndime ekonomike, ato që nuk ka para, sepse bë 1.400 euro të bësh një pet ska në sot të privati, dhe është ekskluzivitet i vetëm një spitali këtu, që do të thotë që ka lidhje okulte, ka interesa personale, largoni, votoni dhe dëndëroni vetën dhe juaj, që edhe ato që zdojen mandatën tjetër, duke përshirë dhe mua, se ka fare problem, do të thotë që i bën një nderë, se shë turpë se kjo që përboni, dhe do jetë kriminale dhe do i dënoj historia, që t'i jemi të privatit, të pasurohet për dit, për vit, të fitoj rrët 8 milion euro, në vit, kjo është të mërshme, s'ka e mërë tjetër, ka vetëm e mërë një korupcion dhe interesa okulte të një individi, të dy individve, apo të grupët sektore të interesit. Dhe se fundi, përsa përket rasit të Ministrisë Shëndetësisë, përsa përket për psikologët, ju a thashë janë 2750 rase shere që ndodhin në vit dhe 60.000 adolescent, fmi të cilët gasmon seksualisht në platformet online dhe offline, që do të thot ka nevoj për psikolog dhe është domosdoshme shtesa për 3500 psikologësh nga 200 zënës për një psikolog të bët 100 zënës një psikolog, dhe kjo nuk ka të bëj për gjëtik kur parat, kur dhe parat, po parat me që thatoni, nga 25 milion euro që do jenë po pra, nga 25 milion euro më njëpër të patatëm po të athema për po të athem, nga 25 milion euro të cilët janë para për shpenzime qeveritare që janë rritur krahasim me vitin 2024, hiqin e ato, një 10 hiqin e ju, edhe dalin parat. Ju të më përfundoni, zëdi Sula. Falenderit, zonja kryetare.